Kemi dhe një lajmë ekstrem, Aldo, të cilën se kisha dëgjuar në njerë, po që di e ma thanë. Është një grua rreth 30-ave, dhe ta quajmë, 20-a, diçka e tillë, ka krijuar familjen e saj, me dy fëmijë, etjera, etjera, po që ka njohur edhe një zotëri të dytë, i cili është businessman, pasi e mori i vesh, i shoqi, do më thënë, arritën diku aty drejt ndarjes, por që ishin fëmijët në mes, nuk ishin si t'ja bënin. Me vendimin e burit dhe me miratimin e gruas i pëlqeu shumë vendimi i burit, ka pretendu, i ka thënë që, okej, vazhdo jetën tënde, po që me qërë biznesmen, andimo dhe në tjerve këtej. Wow!